Zjarri apokaliptik përfshiu kompleksin e banimit në afërsitë të qendrës spitalore universitare Nën Tereza, duke shkumbuar 33 apartamente dhe orendit shtëpiake dhe duke I lënë në rrugë të gjithë banorët. Rënd ishte gjendja, kuptuam mbasën gjysmore që po merrte flakë gjithë pallati. Nuk kërse u kuptua se çfarë po ndodhte. Fjalë pas njëri tjetrit dhe njerëzit kanë dalë dhe rastisht poshtë. Po shite zjerë me shite avonami. Jo, u zvritëm vetë, në lemrun kalamaj dilë se kishëm hatë, pa unë jam isha këtu. Këtë palante, që serdit dhe aty. Si reaguam, mundohat vija sa më shpejt pak në tjerëja, u interesohat të gjaj parë që të ishin mirë familjarët normalisht, se pastaj pjesa tjetër materiale dhe materiale, se t'ishte e shkruar, se t'ishte kismet. Dhe më tha, lem të digjem këtu me gjithë shtëpi. Në moment unë I hodha dorën në qafë. Dhe I thash ja hajde sepse ne do ta shohim flakët brenda shtëpisë dhe shtëpia do jetë prapë funksionale për juve. Dyshohet se zjarri nisi pranë një njësie tregtare dhe u deshën vetëm pak minuta që gjithçka të shkatërrohej, teksa zjarrfiksëve ju deshën orë të tëra për të shuar përfundimisht flakët. Fatmirësisht nuk pati asnjë jetë të humbur, vetëm të lënduar, të cilët morën ndihmën mjekësore në spital. Zjarri la pas gjithçka të shkatëruar dhe një ndërtesë për të cilën kryeministri Rama dhe më pas vetë kompania deklaruan se do të ndërtojnë nga e para çdo dëm që I është shkaktuar banorëve. Shkaqet zyrtare janë ende në hetim, por policia ka arrestuar 4 persona dhe ka nisur hetimet për ndërtuesin. Të arrestuar janë administratori I pallatit, menaxheri e marketit në katin e parë të kompleksit, jashtë të cilit dyshohet se nisi zjarri, administratori që ka bërë punimet për fasadën e kompleksit dhe inxhinieri I punimeve. Ky nuk është rasti I parë I zjarrit në këtë kompleks, teksa në të njëjtën formë u dëmtua edhe fasada një pallati në zonën e Ish Parkut 2 vite më parë. Disa kohë më parë, një zjarri për masave të mëdha përfshiu edhe tregun 5 maj në kryeqytet. Sa të sigurta janë ndërtesat tona? Mirëmbrëma në Top Story. Ndërsa të gjithë shqiptarët pasi mediat nisën ta transmetonin atë tragjedi të djegjes me një shkrep se duket, sepse ka marrë sikur t'ishte një gjë jo prej tulle, jo prej llaçe, jo prej betoni, po sikur t'ishte prej kartoni në fakt, ajo godin, sidomos në syt e atyre që e shikonin çast pas çasti dhe që I digjej gjithë, le të themi, kursimet, jeta, mundi I punës, I atyre që janë paraarsi dhe pasarsi, sepse të marrësh një shtëpi në Tiranë, të gjithë din se çfarë sakrifice duhet dhe çfarë mundi duhet. 33 familje tham ne, por janë pafund mijëra shqiptarë që e din që mund të jenë prej një ditë rrezik.
Ndërsa ne ndjekim rast pas rasti se si do të jetë fati këtyre 33 familjeve, duke pasur kënaqësinë që themi që nuk ka pasur fatalitete në jetë njerëzore, na duhet që çast pas çasti, moment pas momenti, të mos bëjmë sikur çudia më e madhe zgjat përsëri 3 ditë në Shqipëri dhe fatalitetet përsëriten sërish dhe nuk janë të pakta dhe standardet janë gjithmonë e më të pakta, gjithmonë e më të kufizuara me një zjarr fikse që gjithë bota e shqiptarëve që kishte këtë traumë ndërsa shikonte një pallat të ri që digjej ashtu, shikonte edhe një zjarr fikse që duhet të shëmbeshin mure për të kaluar dhe për të shpëtuar dhe për të bërë misionin e vet. Kemi shumë për diskutuar sonte, në këtë pjesë të parë të Top Storyt kam 6 të ftuar nga të gjitha fushat e ekspertizës thuajse që mund të mbuloj rreziku i kësaj çështje. Do kemi dhe një lidhje të drejtë për drejtë pranë objektit i cili u dojgj me Eraldo Harlicaj. Ju prezantoj së pari të ftuarit në këtë studio, duke e nisur me drejtorin e përgjithshëm të mbrojtjes nga zjarri Zoti Cara. Mirëmbrëma, kënaqësi që të kam këtu. Unë e di që je në vestën e atyre që shqiptarët sot i shikojnë me shumë respekt dhe nderim. Zotria që foli përsëri për Top Channelin dhe për Almën e tha me shumë modesti atë që kishte bërë, në fakt se përqafimi i tij ishte shumë herë më i ngrohtë se sa fjalët që ai tha. Ka pasur shumë banor brenda që në ato çaste që është dashur të evakuohen? Patjetër ka pasur 10 banor, pasi banorët seksionet e hyrjeve të banimit kanë qenë nga pjesa e brendshme e kompleksit, është punuar për më shumë se gjysmore për të evakuuar të gjithë dhe siç keni parë dhe vetë, 2 zonjat që janë evakuuar nga autoshkalla e zjarrfikseve ka qenë për është dashur rreth 40 minuta, 50 minuta për t'i lokalizuar dhe për t'i gjetur, pasi informacioni për këto 2 zonja ishte nga vetë familjarët. Ata erdhën dhe tentuan të hynin brenda me forcë të hynin brenda. Atëherë neve morëm vesh që brenda janë 2 zonja që bëm dhe evakuimin e tyre. Se nuk dëgjoheshin nuk kishte as thirrje dhe s'kishte asnjë lloj informacioni. As telefona që të funksiononin? As telefona, as asgjë. Pra, këto 2 zonja janë. Po pse nuk kishte telefona? Janë raport, por nuk kishte informacion nëse kishte njerëz apo nuk kishte njerëz brenda. Pasi në momentin e rënies zjarrit, automjeti i parë zjarrfiks që ka mbërritur ka qenë automjeti i Kino Studios me efektivin i cili është marrë fillimisht me evakuimin e banorëve. Ka mbërritur edhe një mjet shtesë, pra nga stacioni qendror Nisini Dhjetori dhe më pas janë lajmëruar të gjitha automjetet e zjarrfikseve të Tiranës, Bashkisë Skamës dhe Vorë. Menjëherë kam arritur unë në vend ngjarje ku kam komunikuar me ministrin e brendshëm zotin Lemallari, i cili për një kohë shumë të shkurtër ka qenë vetë dhe për gjatë gjithë kohës ka bërë dhe koordinimin dhe komunikimin e gjitha instancat shtetërore për të ofruar ndihmën nga ushtria, policia e shtetit shqiptar, pra emergjenca civile, ku u bë mundur dhe gjithë menaxhimi i vatrës zjarrit që të mos përhapeshin në të gjithë kompleksin, ku ju vetë keni parë. Si që dhe keni parë, është përfshirë nga flakët vetëm 10% e fasadës të objekti, por mos harroni sepse nuk është punuar vetëm nga pamjet ku ju keni parë gjatë gjithë kohës live përpara, është punuar në ambientet e brendshme brenda kompleksit në 3 seksione banimi ku zjarrfiksit kanë operuar për të ndërprerë vatrën e zjarrit, por edhe duke kontrolluar çdo hyrje banimi dhe duke nxjerrë njerëzit jashtë do të pyes në vim, me sa bllokuar brenda. Djaj luftoni ju për të realizuar këtë mision, kush janë standardet që nuk janë dhe janë rrezikshmëri jete dhe që ju e dini që janë kudo nëpër Tiranë, po do të pyes në vim, së pari nisim me jetët. Gjergj Simaku, faleminderit që je, inxhinier. Faleminderit. Një qasje të parë, pritet që të ndodhin këto me këto standarde? Këto fatalitete? Atëherë, unë jam një studius i fasadave, ose më mirë i izolimit termik të ndërtesës, me këtë e kam edhe jetën time profesionale. Pra, atë backgroundin e thellë, jam marrë shumë vite, 10 vite me këtë çështje. Dhe së fundi, domethënë, i kam për vete, si thuash, atë bibliotekën e madhe të muraturave, mënyrës izolimit e kështu me radhë. Por, duhet ta them që në fillim, që arkitektët i ka zënë një lloj, si thuash, qasjeje dhe dëgjojnë vetëm veten e tyre dhe jo teknicienët e kësaj pune, që do të thotë ata ndërtojnë me fasada të ventiluara. Çka është rreziku numër 1 për zjarrin? Do të thonë fasada e ventiluar është që
kjo pamje që shikoni të pallatit është mbyllur me pllaka, të cilat kanë hapësirë midis njëra tjetrës, ka një hapësirë ajri që kalon brenda murit, dhe pastaj fillon termoizolimi dhe fillon dhe konstruksioni i ndërtesës, pra mbështjellja. Kjo gjë, nëse termoizolimi, pra ajo dysheku, si themi ne, ose polisteroli që vendoset atje, është i djegshëm, jemi përpara një rreziku real, për arsye sepse ajo furnizohet me oksigjen për nga vetë fasada. Ndërkohë që nëse flasim për teknologji të mbështjelljes të ndërtesave, ne flasim për sistemet kapot, të cilat polisteroli i djegshëm apo i padjegshëm mund të mbyllet me një suva të fortë, dhe zjarri nuk ka se që bën, vetëse nuk mund të ndryhet dot atje. Kjo gjë, për mendimin tim si specialist, dhe nga pikpamja e termoizolimit nuk është e drejtë. Fasade ventiluar, për mendimin tim, është mendimi im personal, është se ndërtuesit kanë një lehtësi shumë të madhe që të mos ju duken tubat që rrjedhin ujin, ujërat e bardha që vijnë nga taraca, ose tubat të tjera që kalojnë përmes fasadës, dhe kanë një lehtësi në pamje. Pra, këtu dominon arkitektura dhe jo teknikaliteti i ndërtimit të fasadës. Dhe jo standardi sigurisë. Dhe jo standardi sigurisë. Për këto do flasim, unë kam plot shënime. Ervin Karamuça, mirë mbrëma. Një qëndrim të parë, e ke ndjekur që mbrëm pasur mendimet e tua publike dhe të qarta. Çfarë deri sot unë mendoj që sërish nuk është bërë asgjë e qartë ku qëndron përgjegjësia, pavarësisht asaj që thotë inxhinieri, që arkitektët si fillim. Pastaj po ne i japim shkollë dhe leje të ndërtimit, edhe dorëzimin, edhe kolaudimin që bëjmë. Aty kishte akoma njerëz në gjumë, që duhet i zgjonin ata heronjt, e duhet i thoshin hajde se ka rënë zjarr, sepse s'ka një alarm, sistem qendror të alarmit, s'ka sistem me sprinkler, të spërkatjes me hidrant, shkuma është e kufizuar, hidrantët në përshkallë po ashtu mungojnë, shkallët e emergjencës hekur ne kemi biseduar disa herë këtu, sa herë ka rënë zjarr e kemi bërë diskutim. Madje mbaj mend është bërë edhe një herë për vitri. Gati 70% e pallateve janë me këto veshje. Për mendimin tim duhet hiqen të gjitha. Nuk e di kush duhet të investojë për këtë, por qytetarët duhet të jenë shumë të shqetësuar. Me një shkëndijë elektrike mund të ketë katastrofë. Mund të ketë pallate akoma më të larta. Nuk e di, Bashkia e Tiranë pretendon që ka deri në 17 shkallë, por shkalla e djeshme ishte e Kamzës. Ajo autoshkalla dje që u përdor, ishte e Bashkisë Kamës. Do të thotë që Tirana nuk ishte në përdorim një autoshkallë më të lartë. Mendoni të bjerë një zjarr në një pallat 20 kate. Çfarë do ndodh? Pra duhet më shumë investim. Dhe kjo ka qenë frika më e madhe dhe alarmi më i madh. Së parë duhet diagnostikim, monitorim. E para duhet më fal. E para duhet një rrogë më e madhe për të zjarfikës, njëherë për trajtimin e tyre. Se i kemi përmend shumë pak, pa ata janë heronjt që përmendim sa herë ndodhin këto ngjarje. E dyta, mjetet që kanë dispozicion. Edhe shikoja nga urgjenca e madhe, edhe robat nuk i kishin të përshtatshme për atë lloj situate. Kishte vetëm një kokore më. Po pra, ju e pat. Ai mund të ishte djegur vet aty, mund të ishte asfiksuar vet. Nuk pash njërin me bombën oksigjeni, shikoni çfarë tymi, ai ishte tym toksik që vdes për 4 minuta. Aty. Asfiksohesh për 4 minuta. Pra, ishin shumë gjëra që mungonin dje. Ai helikopteri, me gjithë dëshirën e mirë të Ministrisë së Mbrojtjes për ta vënë me një kovë, nuk arrinte dot të godiste ujë fasadën për ta shuar, sepse ishte ishte vertikale. Ajo tregoi thjesht një angazhim shtetëror për të mundur të keqen, por nuk ishte efektiv. Ne nuk kemi dron që përdoren sot në shumë shtete europiane, dron që e ngrenë deri në 40-50 kate. Tubin me presion dhe pastaj ti bën spërkatjen, sepse këtë problem kanë edhe vendet e tjera që kanë gradacela, që kanë godina të larta. Pra kemi gjithë këto probleme, kemi një sër probleme. Gjitha, po bëjmë vetëm një qëndrim të parë Karamuça deri tani. Kam një tjetër inxhinier elektrik, Azmir Dulevic. Azmir, mirëmbrëma, mirë se erdhe në Top Story. Shkëndija elektrike thuhet gjithandej. Të rezulton që shkëndija elektrike apo është një zinxhir elektrik ngjarjesh? Unë analizoj shkakun, se ne po flasim për pasojën. Tu problemi nis që në momentin e dhënies lejes dhe më pas në pjesën e punimeve, sepse shpesh herë punimet nga kompanitë që bëjnë, le të themi, pjesën e ndërtimit, jepen me clearing dhe nuk ka kontroll periodik mbi cilësinë e materialeve. Gjëja tjetër që është shumë e rëndësishme, këtu mungojnë kushtet minimale të sigurisë. Që janë? Në pjesën më të madhe të pallateve që janë duke u ndërtuar sot, nuk po them pallatet e vjetra se ato janë probleme vetë.
nuk ka sensor të detektimit në rast të zjarri që qytetarët marrin fëmijët, moshuarit dhe të dalin në mënyrën më të shpejtë mundshme. Sensori është ai që bën pip, që jemi shumë didaktik. Dhe duhet të jetë sistemi adresueshëm si është në Europë të vej në kohë reale zjarr fikses, informacioni i plot ku ka rënë zjarr, në çfarë kati dhe në çfarë dhome dhe ku është shkaktuar. Ktu do ne mungon. Sa kushton? Nuk është çështje kostoje, sepse tek llogaritja e çmimit për metër katror është e përcaktuar kostoja e pajisjeve detektuese dhe parandaluese. Por problemi këtu tek ne është sepse nuk është rregulluar nga ana e ligjit. Sot nuk e detyron ligji. Këto pallate janë certifikuar. Këto pallate kanë... Po më thua që është përfshirë në kostot preventive... Po patjetër, kur llogaritet metri... Por nuk është në ligj që ky standard aplikohet detyrueshëm. Pra, ligji nuk e detyron ndërtuesin që po nuk i vuri, nuk e shet dot apartamentin. Në çdo vend evropian, se nuk e kemi si ligj. Pra nuk zbatohet në çdo vend evropian. Nëse ti do shesësh apartamentin, do planin elektrik, do planin hidroteknik, planin në rast të zjarrit, që duhet i ketë. Këtu nuk i ka. Këtu një apartament thjesht ka një planimetrike qesharake që shpesh herë nuk përmbush asnjë rregull të sigurimit teknik. Pra ne kemi kabuj që janë në kushte teknike që nuk di çfarë emri ti thuash. Këto janë kabuj në ato rrugë. Pra këto janë në rrugë këto kabuj, ja. Në këtë lloj forme, një qytetar, një fëmijë, një moshuar mund të humbasë jetën, se ne po flasim rastin e zjarrit. Madje problemi ose ku nis zjarri është se shpesh herë këto pallate janë projektuar në momentin e projektimit për apartamente. Por qytetarët i ndryshojnë, le të themi, destinacionin. Pra, kur kanë bërë llogaritjen, kur është bërë implementimi, është bërë për shtëpi banimi dhe jo për lonxh, jo për klinikë dentare, dhe jo për, le të themi, kompani të vogla biznese prodhuese. Të cilat kanë makineri më të rënda. Makineri dhe shpesh herë qytetarët ndërhyjnë vetë se këtu ka një të vërtet që se thot askush. Që është? Asnjëri prej nesh nuk është i sigurt në shtëpitë e veta, në shtëpitë tona. Sepse kemi në certifikim, të më dali një shqiptar që të thotë ka instalimet elektrike, të paktën po flas si inxhinier, që i ka të rregullta. Ç'do me thonë të rregullta? Kualidim. A e kualidojnë qytetarët makinën çdo 2 vite? Po. Kjo nuk lihet në dorë qytetarëve. Prandaj duhen institucionet, prandaj duhet projekt ligj për këtë, duhet ligj. Të bëhet e detyrueshme. Jo çdo kush që ka një palpinca dhe ka çavit fusi duart. Sepse është investimi një jetë aty. Pra qytetarët, ne kemi raste kanë humbur jetën duke bërë dush. Mban kush përgjegjësi për këto? Zero. Dhe duhet të nisi nga pjesa e certifikimit, duhet kualidim. Këto janë kushteja. Kjo foto këtu ma ka dërguar një qytetar në një hotel. Është normale kjo? Bojleri në gabinën e dushit? Pra që mund për çfarë do lloj problemi të mundshëm teknik, nëse nuk është i certifikuar, nuk ka tokzim, nuk funksionon mbrojtja diferenciale, humbet jetën. Aty është ujë brenda, individi lahet brenda? Po, në një hotel në Republikën e Shqipërisë. Pra, kjo është ajo që unë thash, problemi është tek institucionet. Jemi vetëm vend që nuk ka certifikim. Pra mund të humbasësh jetën shumë kollaj. Pra mund shkosh në hotel dhe humbet jetën. Jo se nuk ka pasur raste në vendin tonë. Dhe kjo është e tmerrshme. Unë prisja sot nga kryeministri i vendit në atë Twitterin e tij të nxitonte në krijimin e institucioneve. Pra nesër duhet të fillohet nga puna, se nuk do presim tani rastin e radhës, sepse do riparohen ato 31 familje, u tha. Por aty janë 7 komplekse të ngjashme. Çfarë do bëhet me ato familje që banojnë apartamentet e tjera? Do ndryshohet fasada e komplet kompleksit? Pra do ta shkepin thua ti, sepse është i njëjti? Po ja razjarja, ja e vuri një person i papërgjegjshëm. Ajo që kryeministri thotë, Rama thotë është që po e njëjta kompani do të ndërtoj këtë godinë, po e njëjta që po e njëjta që ka këtë cilësi, një herë duhet shkoj Ervin Karanja mirëmbrëma, Elton Qino mirëmbrëma. Ervin, e njëjta kompani së pari njerë duhet hetohet, pastaj të marri përsipër, vetëm si rrugë procedurale duhet ta di. Pastaj të marri përsipër rregullimin se ti mund ta gjobisësh kompanin dhe nga gjoba mund të marrësh dhe të ndërtosh riparimin e këtij dëmi. Po, nga pikpamja, a mund t'i besohet proceduralisht dhe pa e hetuar sa në gjendje është kjo kompani të ndërtojë sërish një gjë me standard, t'ia thuash që merre ndërtoje po ti? Tani standardi duhet filloj që nga leje e ndërtimit. Nëse leje e ndërtimit e ka dhënë këtë lloj ventilimi, siç e thanë, pra fasad me ventilim, nuk është faji kompanisë.
Ne problemi, si që tha me fillim para folës që të mos bëj përsëritje, këtu ka nevojë për një analizë thellë. Jo vetëm për zjarrin, po dhe për parkimet. Pra, ky pallat për shembull sa familje ka, duhet si rregull në perëndim çdo shtëpi të ketë një parkim. Se ti nesër makinën s'ke ku ta parkosh. Pra, duhet kemi problemi futjes së zjarrfikses. Pra, ne nuk kemi as ku futet zjarrfikse dhe duhet bë prova para zjarrit, jo kur të vi zjarri ti të thysh muret. Pra, duhet bërë para. E treta, kam bërë mirë që se kanë arrestuar atë drejtuesin e kompanisë, sepse po ta futshim burg nuk i merrshim dot në kuptimin tash që është jashtë. Ky person tash marrin masa që të riparojë domin. Dhe duhet verifikuar gjithë rastet e tjera në Tiranë ngjashme, që të paktën të ndahet në seksione, sepse nuk mund të shemë ti shkepësh gjitha. Po të ketë paktën hidranti që po ndodhi në raste të ngjashme të jetë në kohë që se i bi, që nesër zjarrit përhapet dhe në godina tjera. Këte 21 dhjetori është e njëjta lëndë që është bërë. Në vende tjera, po fat nuk janë shkallët për shkakun që të janë shkosh në kat 12. I bi që njerëzit të asfiksohen dhe asfiksia mekanike si pasoja të rënda. Për procedurat e hetimit, rast pas rasti, deri ku duhet shkoj zinxhiri i përgjegjësisë. Qyro para se sa të shkoj tek Eraldo. Shkeljet që vëre ti nga pikpamja kriminalistike. Kjo është më shumë çështje tekniko ndërtimore, pasaj të shkon të pjesa penale, por që unë do të kujtoja një rast të ngjashëm tek pallati i kompanisë ndërtuar nga zoti Tanush Mihilli, jo shumë larg nga këtu. Dhe ka ndodhur 2 vite më përpara e njëjta situatë, pavarësisht se zjarri nisi nga një dubleks në katin e fundit të pallatit dhe këtu nisi nga kati i parë. Dëmi ishte shumë i madh. Jo vetëm që u doqe gjithë apartamenti në katin e fundit, por edhe njëkohësisht gjithë fasada e pallatit u dëmtua rënd. Dhe që në fund u nis një çështje penale, u morën ato aktet e ekspertimit të kolaudimit të pallatit dhe kolaudimit të pjesës sistemit kundër zjarrit dhe në fund çështja me sa di unë është pushuar. U mbyll asnjë teknicien nuk u dërgua? Se ka koka turku ka gjithmonë. Ka 2 vjet asnjë teknicien nuk është dërguar në gjyq, jo edhe më të dënohet. Prandaj edhe ky rast do zgjidhet me pajtim mes palëve, me ndërmjetësim edhe nga qeveria edhe nga kompania. Dhe që të shpresojmë që të mos vihet e njëjta fasadë apo që të bëhet fasada të përfundojë dhe në fund pastaj të bjerë prapë zjarri. Të lidhem me Eraldo, të shikojmë nëse ka revolt, nëse ka autoritete, nëse ka një kundër reagim akoma deri tani, apo është ulur koka prap nga fatkeqësia dhe pastaj përsëri kalohet me këto copza të lëmoshës, le të themi. Një herë nga shqyr nga këto që su arrestuan. Eraldo, mirëmbroma. E di që na ke pritur aty. Mirëmbroma, Greta. Çfarë po ndodh akoma atje? Në çfarë gjendje është situata e errësirës së djegjes? Në fakt, situata është dramatike për sa i përket banorëve të cilët kanë jetuar dhe kanë pasur shtëpitë këtu. Bëhet fjalë për 35 familje të cilët momentalisht janë strehuar në vendet e tjera, ndërkohë që pjesa tjetër e kompleksit fatmirësisht para pak minutash kanë ardhur drita dhe janë lejuar që të futen në shtëpitë e tyre. Se çfarë ka ndodhur sipër? Ka pasur mundësi ta ndjek, edhe gjatë ditës në lidhje me situatën dhe ka pa gjithmonë forca policie kanë qenë në hyrje të pallatit dhe i kanë lejuar vetëm për pak minuta familjarë që të futen brenda shtëpive të tyre, që të shohin dëmet që janë shkaktuar dhe më pas janë larguar të gjithë dhe mendoj që e njëjta praktikë do të ndodhë edhe ditën e nesër. Megjithatë, unë jam i pozicionuar në pjesën e pasme të kompleksit, pikërisht aty ku ka nisur edhe zanafilla e zjarrit, sepse pas krave të mi, nëse duket mendimin e operatorit Antikafazi, është pikërisht marketi. Është marketi në cilin ka nisur edhe zjarri, sepse ka pasur gjithmonë mbetje të cilat janë hedhur në këtë zonë nga ana marketit dhe mendohet nga qartësia që është bërë dhe nga informacionet që kemi pasur nga ana policisë, mendohet se ka qenë një person i cili ka vendosur zjarrin pikërisht këtyre mbetjeve dhe më pas e gjithë godina ka marrë flak. Nëse shohim materialet e ndërtimit, sepse u diskutuar në studio fillimisht sa u përket materialeve të ndërtimit, shikohet që thuajse gjitha materialet e ndërtimit janë të djegura, ndërkohë edhe pjesa fasadës, që është ndër arsyet kryesore të diskutimit, është krejtësisht e djegur. Pra dallohet qartësisht që ka ndikuar direkt edhe në marrjen flak të këtë zjarrit. Ajo është e kuqja e fasadës që prekti me dorë?
kjo është e kuqja e fasadës, është krejtësisht e djegur, nëse bëjmë një diferencë sepse ka një pjesë të fasadës e cila ka shpëtuar, pikërisht ku ndodhem, është fasada që është momentalisht dhe fasada e djegur pikërisht tek marketi. Kjo pra është situata që ndodhet në pjesën e pallatit. Ndërkohë që dëmet ekonomike do të thënë janë shumë të mëdha, sa i përket pjesës tu jemi në pjesën e marketit, pjesën e brendshme të marketit dhe siç shihet gjithçka është shkatëruar dhe zjarri ka ndodhur pikërisht ka nisur nga këtu dhe më pas është kapur flak duke ikur në katet e sipërme të gjithë pallatit. Sigurisht janë edhe forcat policisë, të cilat poruajnë perimetrin sepse vazhdon që kjo pjesë të jetë me kordon sigurie dhe nuk lejohen që të futen qoftë mediat apo edhe banorët e tjerë. Ka pasur përplasje ndërmjet policisë dhe banorëve, po them, sepse ato të irrituar kanë dashur që të futen në pjesën e shtëpive të tyre për të kuptuar dëmet, por deri në këtë moment nuk janë lejuar nga ana e policisë, pakët nga pasditja. Nuk kanë hyrë Eraldo fare të shohin çfarë gjendje kanë shtëpiat? Ka pasur një kozgjatje nga dreka, kanë qenë diku te 20 apo 25 minuta që shohin në çfarë gjendje janë shtëpitë e tyre, ndërkohë që më pas nuk janë lejuar për arsye sigurie, sepse ka edhe banesa të cilat janë të mbyllura, madje ka pasur edhe nga ana zjarrëfikse edhe ditën e sotme që kanë hapur me forcë këto banesa. Ndërkohë që interesant është fakti për të kuptuar atë që ju thatë në aspekt të revoltës së banorëve, është menduar madje në mbledhjen që kanë pasur banorët, komuniteti me njëri tjetër, është menduar që të bëhet një peticion në mënyrë që jo vetëm kjo pjesë është e shkatëruar, por e gjithë fasada e kompleksit të ndryshohet dhe të bëhet një kërkesë ndërtuesit nga frika që mund të rindollen dhe mund të ripërsëriten ngjarje të tilla të rënda. Është e njëjta fasadë kudo? Është me të njëjtin material. Kjo është e qartë. Eraldo ka pasur material. Ka pasur banor që megjithëse mendojnë që mund të kenë një shpresë për rindërtimin e shtëpisë siç është deklaruar sot dhe nga kryeministri përsëri thonë që ne kemi atje kursimet e jetës dhe rindërtimi me sudhaj shtëpive është larg nga dëmi i vërtet që i kryet një apartamenti ku ke kursimet e jetës, ndoshta kanë pasur kursime, mos flasim për vlerën shpirtërore të kujtimeve të jetës, mos flasim për mobilimin dhe plot element tjerë, si dua të di revolton e qytetarëve ose jo, sepse është përsëritja e sjelljes duke ulur kokën si një hall personal dhe jo kolektiv, na çon në përsëritjen e dëmeve tragjike dhe fatale shoqërore. Në fakt kjo do ishte edhe thirrja më e mirë për to. Megjithatë, me ato banorë që kanë pasur rastin të komunikoj, dukesh të dorëzuar, nuk i besonin edhe premtimet të cilat ishin bërë nga ana kryeministrit, por edhe nga ana firmës që pati dy reagime në lidhje me marrjen përsipër të punimeve të tyre, ndërkohë që interesant ishte edhe një nga banorët në cilën fola, sepse tha që nga premtimet dhe nga fakti i deklaratave që kemi lexuar nga kompania, na bëhet me dije që do rindërtohet vetëm fasada dhe pjesa e brendshme, por vetëm arredimi i brendshëm i shtëpisë më ka kushtuar 30.000 euro, kështu që është bulimi i kostave është i pamundur. Megjithatë, duke një pesimizëm dhe më shumë se sa revolt, duke një dorëzim. Megjithatë, un kam një nga banorët e kompleksit që është këtu pranë me, që mund t'i bëjmë disa pyetje. Ai në fakt Mario punonte edhe në barin i cili është i shkatëruar krejtësisht nga ana e zjarrit. Ka qenë në turn në momentin që ka rënë zjarri, mund na tregojë disa nga përjetimet e tij në ato momente. Si ishte, çfarë ndodhi në momentin që ndodhi zjarri? Ti po punoj aty na përshkruaj diçka. Për momentin ishim duke vazhduar punën si çdo ditë, edhe dyert ishim hapur për shkak se koha ishte dhe ngrohtë dhe nuk kishim se i mbanë mbyllur, qetësi ishte dhe nuhasim një aromë kartonit të djegur. Si keni parasysh si është. Nuhasim aromën, por që mendohem se mund të jetë diçka e vogël që mund të djegë një person për të mbeturinat e tyre, për të hequr qafën mbeturinat e tyre. Era po bëj më e fortë, u bëm kurioz nga po vinte, njëri prej kolegëve të mi shkon nga pas kompleksit dhe aty vjen duke vrapuar dhe thirrur që zjarri kishte shkuar në katin e tretë. Në ato moment dalim totalisht të gjithë bashkë me klientët, dalim jashtë dhe shohim që prej hyrjes tjetër të Big Market, hyrjes kryesore, ishte duke dalë tymizi
Tymizit, do të thënë, ne ishim më pas tyre, sepse zjarri kishte përparuar më shumë nga brenda supermarketit se sa pjesës jashtë, ndoshta prej materialeve që ka pasur vetë marketi brenda. Mario, je dhe banor në pallat përveç se punoje aty, besoj më dëgjon. Nuk e dëgjoj mirë. Je dhe banor në kompleks përveç se po patjetër, po. Mund ta di me çfarë çmimi e ke bler apartamentin? Pak më larg zonës ku ra zjarri. Por prapë meraku ishte sepse unë jam në katin e 7, është më thënë me pamje nga ana e ku ra zjarri. Me çfarë çmimi e ke bler? Jo, jam Qeramarës, por me sa di, çmimi aktualisht i pronës këtu është rreth 2600 euro metri katror. Metri katror. Me çfarë kam dëgjuar nga banorët që sapo kanë ardhur apo Ke arritur të hysh tek apartamenti ku banoje? Qoftë edhe me qera? Por dritat sapo erdhën dhe tani do të shkoj. Tani do të shkoj sepse ka qenë pa drita dhe nuk mund të kryesh asnjë lloj funksioni pa energji elektrike. Mario, ke ndonjë dieni janë të siguruara ose jo apartamentet? Jo, faktikisht nuk janë fare ndjeni. Kjo, të them dhe nga ana personale, është dhe gabimi im, sepse unë, më thënë, kur kam ardhur këtu si Qeramarës, nuk jam siguruar për asnjë lloj gjëje, thjesht kam ardhur sepse më kam pëlqyer lokacioni i këtij kompleksi edhe facilitetet që ofron kjo zonë këtu. Por që, do të thënë, nuk do e parë këto gjëra fillimisht, do të parë siguria që ofron banesa ku do qëndrojmë, gabimi jon që nuk po mësojmë edhe pse ka ndodhur shumë zjarre të tjera. Juaj është dhe gabimi fundor i institucioneve, është gabimi parësor. Mario, të falenderoj. Eraldo, nuk po qëndrojmë më shumë, sepse dua të bëj analizë në studio në rast se duke falenderuar shumë dhe duke pasur shumë solidaritet me hallet që i kanë rënë njerëzve në këto kushte. Nëse s'ka një gjë tjetër për të thënë? Ja, besoj të thënë gjithë. Okej, falenderoj. Zoti Cara, kush janë gjithë vështirësitë tuaja, se unë nuk dua kurse si t'ju bëj juve përgjegjës të përgjegjësive të tjerëve në kuptimin që tregoni përgjegjësitë e tjerëve. Si fillim, u zbuluar që ishte një grumbull mbeturinash nga i cili nisi zjarri apo nuk dihet fare se nga ka nisur? Kush ishte shkaku? Atëherë dua të ndalem edhe tek vështirësitë që ne hasim në terren, por jo vetëm, por edhe tek vështirësitë që ne hasim në miratimin që në Gjenez, pra, që në miratimin e projektit mbrojtjes kundër zjarrit dhe shkëtimit. Dhe ke inxhinieri do shkoj. Inxhinieri e preku shumë mirë fasada të vendiluara, të cilat janë shumë të rrezikshme pasi ushqejnë me oksigjen zjarrin dhe që këtu sa to marrin frym. Marrin frym në momentin që material çfarë? Tap. Ai ushqehet. Çfarë janë? Pra ushqehet dhe materiali pastaj mbetet për tu parë çfarë materiali është përdorur dhe si ka evoluar, pra që projekti arkitektonik e preku mirë rastin, çdo ditë përballemi me projekte, miratime të projekt mbrojtjes kundër zjarrit dhe shpëtimit, ku na vinë nga arkitekt, të huaj dhe shqiptar patjetër, dhe sepse projekti mbrojtjes kundër zjarrit nuk ka vetëm projektin arkitektonik, ka të mekanik, ka të elektrik, ka të hidrik, pra ka konstruktiv, pra janë të gjitha element përbërës të një projekti ku në finale miratohet pra tek shërbimi zjarfix. Fillon që nga KKT-ja dhënia e lezë ndërtimit, në pjesa fundore është miratimi për projekt mbrojtjes kundër zjarrit që ka gjithë këto element përbërës dhe që duhet. Ky e ka marrë. Pra, dhe që duhet që ne e projektit nga mbrojtja kundër zjarrit. Në dijen time, ky objekt ka miratuar një projekt të mbrojtjes kundër zjarrit në vitin 2021. 2021. Kam kërkuar informacion drejtorisë MZSH-s Bashkia Tiranë nëse ky objekt është i certifikuar nga shërbimi zjarfix apo jo. Pres informacionin nga drejtoria MZSH-s Bashkia Tiranë, e cila do të ma vend dispozicion besoj në një kohë sa më të shkurtër. Pjesa tjetër fillon që tek vendimet. Pra vendimi 408, praneni 34.14 flet për aksesimin e zjarfikseve. Minimalisht një objekt duhet të aksesohet në dy anë e tij për nga shërbimi zjarfiks, nga ato mjetet zjarfikse që t'i jepet një leje. Pra që këtu fillon. Pra aksesimi zjarfikse është një element shumë i rëndësishëm. Nëse ne nuk e aksesojmë në të dy anët, do jetë shumë e vështirë për të ndërhyrë, për të pasur, sepse ky është një zjarr kompleks
zjarre të tilla ne kemi parë edhe në vendet europiane, ku kanë pasur dhe pasoja fatale. Unë mund të them me plot gojën që ky zjarr u menaxhua shumë mirë, jo vetëm nga shërbimi zjarfix, por edhe nga organizatat e tjera ligjzbatuese. Pra u bën një ndërprerje efikaste, evakuimi njerëzve në kohë rekord, spatëm asnjë viktim dhe kjo është një fat, por edhe një punë e jashtëzakonshme me shërbimin zjarfix, por edhe zjarfiksi që u lënduan, patjetër duke pas parasysh se kishin bënë me një objekt mbi 30 metra pra, të cilin ju vete një parë me një fasad ku zjarri ka qenë i menjëhershëm. Unë e kam parë me sytë e mi, ku kam kërkuar dhe ndihmën e helikopterit, sa efikas ishte ky helikopter për të na ndihmuar ne për ta fikur zjarrin. Pasi helikopteri efikasitetin e tij ka në zjarrin në terren, por pati shumë efikasitet në këtë rast, sepse ndihmoi në uljen e temperaturave dhe intensitetin e zjarrit. Pra ne bëm prerjen e të dy anët, pra nga shërbimi zjarfix dhe ulem intensitetin e zjarrit, gjë e cila bëri që ky zjarr mos përhapesh. E kanë parë njerëzit që ajo zjarfiksja me zor hymta. Ajo ka qenë atëherë problemi kryesor këtu lind që me legalizimit, dua ta prek këtë gjë. Ka shumë objekte që janë bërë me legalizim pa kaluar me leje ndërtimi, qoftë nga bashkia, por edhe nga KKT-ja. Të cilët kanë dalë përpara. Që në këtë rast kanë prekur, po themi, standardin e rrugëve ku akseson dhe mjetet e zjarfikseve. Mjetet e zjarfikseve janë të tonazhit lartë, nuk janë mjetet të vogla, dhe në shumicën e rasteve mbeten në rrugicat qore të Tiranës, të cilat e vështirësojnë shumë punën e tyre, për të pasur një ndërhyrje efikase, për të mbrojtur jetët e tyre, por edhe pronën në fund të ditës, sepse keni një hartë emergjencash që ta dini shumë mirë, që janë kaq objekte që nuk aksesohen nga të dy anët, ndërkohë që ju flisni shërbimi zjarfiks i Tiranës. Di vetëm në vendin ku banoj vet, të them disa objekte që nuk aksesohen nga të dy anët. Shërbimi zjarfiks i Tiranës disponon një hartë, po është një hartë e vjetër, e pa rinovuar, pra. Nuk ka një hartë. Tash hartat janë satelitore, është kaq e kollajshme të shkosh me satelit ta hapësh çdo lokacion. Por nuk është problemi i hartës, se sa është problemi se si do zgjidhet problemi rrugëve. Pikërisht. Por mund të ngrihet një plan emergjencash që të thuhet që do të na duan ja 20 helikoptera vetë se nuk akseson dot makina. Ky është një problem urbanistik i Bashkisë Tiranë që duhet ta zgjidh. Shërbimi zjarfiks i duhet krijuar mundësia që të aksesojë të vinë në ndihmë të qytetarit. Po ndërkohë ata nuk ju problematika patjetër, to problematika adresohen. Ju si do rrezikoni jetën prapë kështu? Atëherë, shërbimin e ka po vetë bashkia. Në vitin 2015 shërbimi zjarfiks është decentralizuar dhe sot shërbimin e ka çdo bashki ka shërbimin e tij. Duhet ja mundsoj rrugët, duhet i mundsoj sistemin hidrik. Duhet të ketë sistemi hidrantëve, duhet të jetë funksional në çdo rrugë të Tiranës. Sepse në cilën rrugë ndodhet? Do një shërbim hidrik. Atëherë, sistemi hidrantës, harta hidrantëve ndodhet patjetër tek drejtoria e MSSH-s Tiranë, po nuk e di të saktë informacionin se sa janë funksional dhe sa janë që punojnë. Kjo mbetet për të parë nga drejtoria e MSSH-s, pra e cila e ka dhe në varësi këtë gjë. Ju njoftuat me telefon? Ne jemi njoftuar nga policia e shtetit. Pra me asnjë sinjalistik tjetër? Asnjë sinjalistik tjetër. Absolutisht, sepse pallati në banim nuk disponon sistem alarmi të lidhur me shërbimin zjarfiks. Ka pallate që kanë sistem alarmi, drejtor? Ka pallate që kanë sistem alarmi. Pak a shumë ku janë? Kryesisht objektet që ndërtohen së fundi, objektet e larta kanë dhe sistemi sinjalizimi dhe sisteme. Këto që janë mbi 15 kate? Patjetër. Atëherë, jo, ne nuk i klasifikojmë me kate, por me metra. Çdo objekt mbi 30 metra, pra duhet të ketë dhe sistem spërkatës, por edhe sistem sinjalizimi. Kjo ishte mbi 30 metra, mos gabon. Atëherë, ky është një objekt 10-12 kate, pra arrin në kufirin maksimal pra të 10-12 kate, 12 kate për 2.9 pak a shumë 3, me gjithë soletat e tjerë se ka gjë jemi të informuar, e kalon 30 metrat. Atëherë, ky objekt patjetër që e kalon 30 metra dhe në lartësinë 30 metra e lartë duhet të ketë sistem spërkatës dhe sistem sinjalizimi. Pse nuk e ka? Atë mbetet për tu parë e ka pasur apo nuk e ka pasur këtë gjë. Pra, duhet të bëhet një inspektim nëse është miratuar me sistem spërkatës dhe me sistem sinjalizimi apo jo. Sistemi hidrik ka qenë është në të gjithë pallatin dhe sistemi i pompave dhe i depozitave ujore ekziston pra sot që flas. Inxhinier Gjergj, domethënë.
Unë e respektoj shumë zotin Sara, se e di lojën, do me po t'ishte një ofiqar tjetër, nuk t'isha sjell me kaq, le të themi, empati, pyetjesh, sepse e di që janë ata që pësojnë gjithë pasojat e sistemit, edhe i pësojnë realisht, edhe flasin më pak. Tani, kemi një material tjetër që dua ta trajtojmë bashk. Nga pikpamja teknike kë. Do më ndihmosh mua ta kuptojmë. Atëherë ky është një polisterol i veçantë, i cili nuk digjet. Sepse është sipas normës. Nuk digjet, do me thënë digjet kështu nga dalë? Pra ai ve flakën, ai shkrim, por nuk arrin të krijoj flak. Pra nuk merr flak. Nuk merr flak. Kjo është ideja. Ka temperaturë e lartë ai mund të shkrihet, por nuk merr flak. Absorbon flakën dhe e shuan. Njëkohësisht edhe redukton. Tani unë do ta nis pak më herët. Ne kemi një kod energjetik të vitit 2003. Janar 2003. I bërë nga Agjencia Kombëtare e Energjisë, ku unë kam qenë drejtor, dhe iniciuam në atë kohë, dhe është kodi vetëm në fuqi. Kodi dytë, i cili u bë në vitin 2020, u bë për shkak të një ligji të 2016 për performancën e energjisë në ndërtesa. Dhe, po e lit historinë kështu. Në këtë kod janë vendosur kërkesat minimale të performancës. Çka do të thotë, janë vendosur normat për izolimin termik të ndërtesës. Por, këtu janë vendosur vetëm koeficientët. Që do me thënë? Që do me thënë, nuk janë vendosur lista e materialeve e cila duhet vendosur për të arritur një koeficient transmetimi të nxehtësisë nga brenda jashtë ose jashtë brenda. Pra e kanë lënë ati tjetrit, zbatusit që ta u bë pak me urgjencë dhe është VKM-ja e vitit 2020, 8/7/2020, 537 për kërkesat minimale të performancës. Po ta mbani mend në këtë kohë, këtë lloj VKM-je zbatonte Agjencia për Eficiencën e Energjisë, e cila certifikoi rreth 100 auditus dhe me në krye një drejtor i cili i bëri këto VKM-t shumë shpejt. Unë isha i pranishëm, por nuk isha mundësi të jepnja më shumë kontribut, sepse edhe unë jam pjesëtar në këtë. Mbaj mend që thash, me qënë se ne po vendosim një VKM, një rregullore për termoizolimin. Shtojmë diçka për materialet kundër zjarrit. Dhe shtojmë listë e materialeve. Në listë e materialeve unë e kam. Dhe kam, a janë certifikuar kundër zjarrit apo jo? Pra, marrin zjarr apo jo? Dhe ky është një rregull i përgjithshëm në gjitha ndërtesat moderne. Në vitin 2021-23 janë dhënë shumë lejë ndërtimi. Dhe në atë kohë, kjo Agjencia për Eficiencën e Energjisë lëshonte një certifikat paraprake që në projektim ku miratonte performancën e energjisë, pra konsumin e energjisë për 1 metër katror ndërtesë, e miratonte mbi bazën e një projekti. Çka do të thotë? Që shikonte termoizolimin, e vërtetonte sipas kësaj VKM-je që është ai izolim që duheshe, por kursesi nuk u hodh në pjesën e materialeve, të ishin të djegshme, të padjegshme, fasadat ventiluara, pa ventiluara, kur ndërkohë unë personalisht dhe shumë miq të mi kemi nisur të kohë që në këtë kodin energjetik që në vitin 96. Arkitekti i parë që ka bërë ka qenë Agron Lufi, një arkitekt i nderuar. Dhe pastaj e kemi bërë këtë e kthyem në një VKM në vitin 2003 dhe mbas 2003-shit në vitin 2020 kujtohemi për performancën e ndërtesave dhe i detyrojmë ndërtesat që të termoizolohen. Kjo situatë duhet të shkojë deri në fund. Pra, duhet marrë kjo VKM, jam i gatshëm të ndihmoj qeverinë për këtë gjë, siç e kam ndihmuar vazhdimisht, dhe të jap bibliotekën dhe materialet e certifikuara që duhen vendosur në këtë ndërtesë. Të paktën kjo tragjedi që ka ndodhur, ku të marri termoizolimi flak si një flak kashte, është krejtësisht i papranueshëm. Domethënë, vetë kam pasur në ndërgjegje që jemi para një rreziku, kur në vitin 2017, po ta mbani mend, në Angli u dogjën 2 ndërtesa të mëdha. Dhe në atë kohë, vetë Komisioni Evropian ka marrë përsipër një studim që e nxori në vitin 2018. Në studim, ata vendosin një standard, të cilin e miratuan me njerë, por direktiv nuk ka. Akoma procesi i bërjes fasadave është një proces akoma në kërkim e sipër,
por ato, si të thuash, bazamentet janë hedhur. Dhe standardi ka dalë. Dhe standardi, për ta thënë, është EN 13163, i cilë përcakton jo vetëm vetin termike të termoizolimit, po përcakton dhe klasën e zjarit, që është klasa Eurofire, më duket, ja, po, kërkoj këtu, më falë, se e kam shkruar, po, është klasa E për EPS-t, pra për këto termoizolime, e cila bën që të jetë, që materialit mos jetë djegës. Pra është kusht i domosdoshëm. Në ndërtesa, po e shtoj këtë, dhe në ndërtesa ku fshihen tubacione poshtë një tavanit varur, të gjithë termoizolime dhe gjithë materialet që ndodhen atje, qoftë elektrike, qoftë izolime mekanike, apo elementet tjerë të gipsit e kështu me radhë, kanë një certifikim që nuk duhet të marrin flak, sepse flaka qëndron në tavan. Me kuadrin ligjor që kemi deri sot, nën kupton që çdo ndërtues mund të zgjedhë çfarë do lloj materiali do i vet? Bravo. Pikërisht tu duhet të dalë. Pikërisht. Sepse, shiko, nëse Agjencia për Eficiencën e Energjisë kanë nxjerrë një koeficient U, po themi, U value që i themi ne, ose koeficienti i transmetimit të ndërsisë. Ajo thotë që duhet ta kesh 0,35. Okej. Por nuk thotë se çfarë materialesh duhen atje të certifikuara, të vendosen si sanduiç, në mënyrë që të kuptohet që ai mur ka këtë 0,35. Po në rast se ndërtuesi thotë që po, sipas atyre që ma kanë shitur dhe berë. Kjo është gropa në legjislacion. E kam 0,35 edhe mua s'ka kusht ma certifikoj këtë dhe unë. Ekzistojnë të gjitha, i kam vetë të gjitha alibit. Ekzistojnë gjitha alibit. A mund t'i bëj një pyetje? Ja, një sekond vetëm, edhe një tjetër, Ervin. Pyetja tjetër është kjo. Okej, ekzistojnë gjitha alibit dhe të thotë që me shumë gjasa ligji nuk e kap, do me thonë. Absolutisht më, prokurorët e këto nuk bëjnë do të asgjë, nuk gjen do të vërtetën, se nuk kanë ku mbahen, në cili vendim do mbahen. Nga pikpamja ekonomike. Unë me mirë kuptoj kolegun. Kjo veshja e cila e shuan zjarrin dhe nuk merr flak, dhe ajo veshja e cila merr flak, çfarë diferencë ka në çmim? Për metër katror? Nuk ka ndonjë diferencë në çmim dhe mund të them ajo që nuk merr flak është prodhim vendi. Ajo që merr flak janë fabrika polisterolit ndërtuara kështu pa hesap. Të më besosh për këtë pjesë. Po, dhe diferenca në çmim është sa i vërteti, sigurisht ka një çmim më të lartë, por termoizolimi ka një çmim qesharak krahasuar me sipërfaqen e ndërtimit. E të tjera. Ti thua pse kursejnë këtu? Gjithsesi unë kursejnë këtu. Po, gjithsesi dua të di. Metri i asaj që digjet dhe metri asaj që s'digjet, sa lëvizin? Absolutisht janë shumë larg njëra tjetrës. Sa janë? Shumë larg. Po ja po ta them, 1 metër katror izolim fasade nuk i kalon 20 eurot. 20 euro. 1 metër katror. Me standard. Të gjitha me standard. Po pa standard kundër djegjes? Po pa standard kundër djegjes mund të bjerë në 6 euro, 7 euro, 8 euro, e kupton? Nga 6, 7, 8, 20. Kështu që shikohet ndërtimi dhe se kush e tha, Azmeri e tha, që nëse këto jepen me clearing, një kompani nuk është e interesuar për cilësinë e materialit. Në rastin e fjalë nuk ka qenë me polisterol. Po ka qenë me pambuk mineral, dhe pambuku mineral ka marrë flak. Ai ka qenë, po e citoj konkretisht se po ma dërgon një ndjegës tani, materialin që ka marrë pjesë edhe të punimet, punëtor, thot fasada nuk ka qenë me polisterol dhe grafiato, ka qenë e ventiluar alubon dhe poliuretan, dhe që janë kryesisht fasada estetike dhe nuk janë as metal ato, kryesisht janë plastike, e cila kanë ndihmuar në përhapjen e flakës. Pra midis tullës, jo suvatimit, edhe veshjes kuqe, çfarë ka? Kanë zgjedhur estetikën, pra po e them shkurt fare për qytetarët, është një material si shkume e derës që vendoset nëpër banesa që merr flak shumë shpejt. Është si tipi shkumës, si shkumit që vendoset kur vendosen dyert nëpër apartamente dhe ndihmon në hapjen e flakës. Pra nuk është materiali që tha profesori me të drejtë që nuk ndihmon për hapjen e flakëve. Pra nuk është zbatuar as ai ligji, as ai ligj nuk është zbatuar, as ai standard aty. Aty ka një, në të gjitha këto fasada, duhet të diçka, ka një nën produkt të naftës. Pra përbërja asaj, kompozitit, ka një nën produkt të naftës. Se shkumës? Po, të fasadës, ka një nën produkt të naftës, përveç plastikës, që nëse një djegje e zakonshme bëhet në kudiun. Po pse? Duhet ketë një nën produkt. Është përbërja, po pra është përbërja e tillë, dhe ajo ndihmon zjarrin që të shtrihet më një herë në mënyrë të jashtëzakonshme të shpejtë, dhe s'ka kohë zjarr fikse të shkojë, aq shpejt sa digjet ajo. Ajo duket nga pamjet që ajo ka marrë si shkrepse plotësisht.
Ervin do thoje? Jo, lidhe me anën legislative. Në 2003, domethënë, është diskutuar ky problem dhe paka shumë është gjetë zgjidhja, që të gjendet një izolim, që të mos marri flak, që ta bëjmë të kuptueshme për. Tash si ka mundësi në 2020 që shkenca ka ecur para, domethënë, mos është mungese specialistëve, pra domethënë është krizë totale përfundin, jo vetëm për një sektor, por në çdo sektor ne po konstatojmë rrjedhjen, domethënë. Po ta them se unë jam i brendshëm. Shiko tani. Nëse në 2003 ne mbështeteshim për nxjerrje një VKM këtë rregulloren e termoizolimit, e cila e ka edhe bibliotekën, mund të themi muraturat tipike të izoluara, dhe nuk ka asnjë fasadë të ventiluar deri në atë bibliotekë të 2003-shit. Ajo është akoma në fuqi. Pra, personalisht kam bërë këtë, që kam lënë në fuqi atë VKM, se nëse kjo VKM që flas për 2020-ën do t'ishte e plot si kodi energjetik, atëherë ajo do binte si VKM. Ndërkohë që ajo është në fuqi. Por në vitin 2003, shumë interesante ta themi, kemi pasur po themi një bum ndërtimesh të asaj kohe, dhe shqiptarët më shumë shikonin stren se sa shikonin se çfarë foleje do ishte. Nuk e shikonin ndërtesën në raport me energjinë dhe kjo vjen si rezultati i eksperiencës së keqe që kemi ne duke ngrohur vetëm një kuzhinë, banjo të ftohta e kështu me radhë. Ndryshoi kjo gjë dhe mund të them që Tirana është e mbushur me ndërtesa të paizoluara pavarësisht kësaj VKM-je që ka dalë në 2003-shin. Dhe gjithë kjo periudhë nuk ka respektuar kur asnjë nga arkitektët ndonjë gjë. Ky është rasti i parë 2020-a ku një drejtor atje dërgoi në përbashki një urdhër dhe nuk mund të kalojë lejnë e ndërtimit pak të termoizolimin. Por ai nuk u mor me thelbin e problemit, që kjo të ishte kundër zjarrit. Ai u mor thjesht me dhënë disa leja dhe dha shumë leja. Dhe sot në Tiranë, pallatet e reja janë të gjitha me një certifikat paraprake të auditit të energjisë, pra të performancës së energjisë. Nuk vërtetohet që është vërtet kështu apo jo? Azmer? Këtu nuk bëhet fjalë për pjesën e auditimit e energjisë, sepse auditimi i energjisë për qytetarët është kursimi i energjisë elektrike, mos shpërdoret për pjesën e ngrohjes dhe ftohjes. Ne po flasim për sigurinë. Këtu nuk plotësohen kushtet minimale të sigurisë. Pra, eficienca energjetike është hallka e fundit. Pra, ligji që është bërë këtu te ne, është ligji përfundimtar kur janë përfshirë të gjitha elementet e sigurisë. Në vendin tonë mungon siguria, dhe ne merremi me pjesën e kursimit të energjisë. Patjetër kjo duhet është nga direktivat europiane, po të shkojmë pak tek pjesa e elementëve të sigurisë, sepse këtu çdo kush mund të bëjë ndërhyrje. Pra, qoftë nga ndërtuesi, por edhe nga qytetarët. Pra, mund ta ndrojë rrjetin elektrik, pra mund le të themi të bëjë çfarëdo lloj punimi. Ja në pamje për qytetarët është një video nga një pallat në Republikën e Shqipërisë, është dhoma teknike, pra është skandal. Pra këtu, dhoma teknike është -1, ku janë pompat, të garazheve, është paneli elektrik, shiko sa hatet aty, pra ku hyn eficienca energjetike këtu? Këtu rrezikohet jeta e qytetarëve. Këtu rrezikohet le të themi të vjet flaka këtij pallatit. Dhe unë ju garantoj që një pallat po, një pallat jo është në këtë gjendje. Pra është skandaloze. Çfarë ka këtu brenda tani? Po janë pompat. Pompat e ujit. Pra këtu janë pompat e ujit. Pra është -1 dhe paneli elektrik. Pra, është pallat ky. Ka dhe parkime aty. Këto nga tresat kështu, çfarë janë? Pra, këto janë mos zbatimi asnjë standardi teknik. Nëse do bësh kualidim, kontroll real teknik, ka disa vite. Pra, ka disa vite, mund të ketë 10 vjet, 12 vjet. Pra, nëse do kishte atë që unë them, kontrollin teknik si duhet, si e ka gjithë Europa, ky pallat, këto duheshin hequr gjitha dhe nuk jepet furnizimi me energji elektrike. Nuk na intereson ne, nëse na rrezikohet jeta dhe godina, pjesa e kursimit të energjisë. Këtu rrin dritat e rrugës ndezur. Pra ditën i ketë në akset kryesore i ketë dritat ndezur. Pra, është normale kjo në vitin 2026? Kjo është ajo që them unë, se këtu bëjnë ligje, po i bëjnë nga fundi. Pra, pasi digjet pallati, edhe kjo çështje unë kam një merak se do kaloj shumë lehtë kjo, derisa të flasim për djegjen e radhës. Sepse duhet bërë certifikimi. Pra, çdo ndërhyrje, një gozhë ta ngulësh, ti do ta shkruash pra në një regjistër, siç ke librin ose librezën e punimeve për çdo defekt që ti bën tek makina, për çdo punim elektrik, ose në fasad, ose hidroteknik, ose te sensorët e zjarrit, ti do ta shkruash. Kemi ne sot një regjistër për pallatin, për objektin, përveç se sot banorët nuk e din ku i kalojnë telat brenda pallatit. Prandaj janë institucionet.
Se nuk lihet në dorë të individëve. Shembull për t'u marrë, janë hotelet private, janë qendra tregtare. Pse e kanë çdo gjë në rregull? Pse e kanë sistemin e adresueshëm? Pse kanë shkallë emergjence? Se qytetarët duhet të kemi higjiene. Janë mësuar shkallë emergjence, vetëm ato metaliket që shikojnë. Jo, nëse do kishte të ky pallati këtu, të ky kompleksi, shkallë emergjence, bunker, pra me shkallë kundër zjarrit, pra me dyer kundër zjarrit, pra që nuk hyn fare pjesa e djegjes, ata qytetarët nuk do t'i merrnin zjarrfiksit nga dritarja në krah që të rrezikojnë dhe jetën e tyre. Më gjeni një pallat që ka pikërisht këtë shkallë emergjence që unë po them. Pra, ne po bëjmë kulla nga 60 kate. A janë tani te këto lejet që janë dhënë këto që unë po them? Janë apo s'janë? Nuk janë. Në asnjëherë? Pra thjesht fiktivisht. Sepse këtu kur flasim për sistem të mbrojtjes kundër zjarrit, një pjesë mendon vetëm ajo bombla e kuqe që vendoset aty te objekti. Kjo patjetër duhet, po ne duhet ta sinjalizojmë mirë, pastaj ta parandalojmë. Muxha, kush e mban përgjegjësinë në këto raste sipas teje? I kemi nisur mbrapa gjërat. Fillimisht kemi lejuar të bëhen ndërtime kaotike dhe tani shqyrë na ka shpëtuar Zoti që nuk kemi ende viktima. Që të fillojmë të shkruajmë gjërat, se nuk shkruajmë gjërat me gjakun e viktimave. Duhet të shkruajmë që të parandalojmë kemi viktima, një ndërhyrje, kemi viktima. Pra, para 2 muajsh humbi jetën një qytetar në Durrës duke kaluar rrugën, duke prekur shtyllën e ndryshimit Jo, po flas në rastin e zjarrit, edhe në rastin e zjarrit. Kemi të moshuar që kanë humbur jetën natën. Ajo është një ngjarje shumë e rëndë, ne kemi transmetuar edhe këtu në këtë panel, që ka të bëjë me lënien e disa telave në rrugë nga bashkia Durrës etj. Më thanë që ka filluar gjyq për atë dhe mirë që ka filluar, po flasim për zjarret e pallateve në këtë rast. Pra, aty ku ka një jetë komunitare dhe secili thotë jam i sigurt në shtëpinë time, pas njëse që është sigurt. Për shembull, në ndodh shpesh në këto hotelet që janë bërë pjesë edhe e kolanave ndërkombëtare, të brendeve ndërkombëtar, që këta e fillojnë dhe e buxhetojnë në fillim tonë kaq do bëj hoteli. Jo, thot ai, hajde këtu, po, ke standardin tim, jo të ndin. Dhe është ajo dera, që do 50 minuta të rezistoj flakës. Shkallët e tjere. Pra, a mund të bëjmë të dhe për pallatet tona? Pra, sa vlen jeta një njeriu? Po pra, sa vlen jeta një njeriu? Edhe sistemi sprinkler e këto e ato. Dhe, unë s'kam parë në asnjë pallat të ketë alarm, por si e marr veshun që ka rënë zjarr në pallat? Për sa kushton ky sistemi alarmit? 1200 euro një sistemi i adresueshëm, pra, po thënë për gjithë pallatin? Për një pallat maksimumi 7 kate, 8 kate, vetë materialet pa montim. Që mund të lidhet me ndonjë qendër tuaja? Më fal, a e di sa ajo u lehtësojnë punën e zjarrfiksëve, duke marrë gjithë këto masat e tjera parandaluese? Sepse koha duhet thënë diçka. Koha e reagimit që ka pasur zjarrfikset, sidomos në rastin e fundit, ka qenë rekord. Pra nga Kino Studio direkt, pastaj shoqëruar me shqiponjat, pas kanë ardhur të tjerët se kanë parë situata, por ne jemi në garë me disa lloj materialesh që janë më të shpejta se sa kohë reagimit tonë. Pra marrin flak më shpejt. Qartë. Nuk ka që të bëj... Është qartë. Pra kjo është gjithë sfida që ne kemi. Do të pyes drejtorin. Atëherë, patjetër, me gjithë respektin që kam për kolegët, nuk është situata në disa objekte që paraqitet nuk është e tillë. Absolutisht. Edhe në objektet me 60 katë, edhe në objekte që ne sot i kemi gjatë ndërtuara, që janë objekte shumë katëshe, ekzistojnë shkallë të dyta emergjence. Ekzistojnë sisteme sinjalizime, ekzistojnë dhe edhe ashensor anti-zjarr. Të gjitha projektet, të cilat kalojnë për miratim në drejtorinë e përgjithshme të MZSH-s sot, e flas me kompetencën më të plotë. Të gjitha projektet që kalojnë nuk kalon asnjë projekt i miratuar sot që flasim. Që do me thënë sot ka 2 vite që unë drejtoj drejtorinë e përgjithshme të mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimit, asnjë projekt që vjen për të miratuar nga agjencia nga ASHT-ja, pra nuk kalon pa një shkallë të dytë emergjence, pa ashensor anti-zjarr dhe pa respektuar sot aktet që sot kemi në fuqi. Kjo është sot. VKM-ja 624. E vitit 2015, kapitulli 10 flet vetëm për masat e mbrojtjes kundër zjarrit. Që ka këtë shkallën bunker? Që ka jo vetëm shkallën e emergjencës, po flet për ashensorin të zjarr, flet për objektet mbi 80 metra, pra që dhe tabela është e qartë dhe se janë të përcaktuar në këtë rregullore që është bërë nga Instituti i Ndërtimit se çfarë masash duhet marrin, edhe në bazë të sipërfaqes. A është kjo rregullore, ky vendim qeverie ka kualitetin e duhur, a duhet ta harmonizojmë me një rregullore me hapa të tjerë të Komunitetit Evropian, patjetër që ka nevojë. Çfarë Komuniteti Evropian, flasim mirë për zbatohet edhe qoftë edhe 80% kjo rregullore që flasim,
Pra, sot problemi këtu është objektet edhe të para 2 viteve, që janë 90% e objekteve. Pa tjetër që edhe objektet të para 2 viteve, si pas lartësista që ato kanë edhe shkallë emergjense, por kanë edhe sisteme të mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimit. Aty ku jetoj unë, nuk ka. Atëherë. Nuk ka, drejtor. Tani ti e di që nuk ka. Edhe e di që vështirësia për ta bërë këtë punën shumë e madhe. Të bëj një pyetje fare thjesht, sa është rroga më e lartë që merret nga një zjarfikës, nga një punonjës i zjarfikës? Atëherë, pagat tona janë me grada, pra kuptohet. Grada më e lartë. Grada më e lartë është grada madhore që mban drejtori i përgjithshëm që nuk duhet pyes për drogë. Por unë duhet flas më thuaj për paga një zjarfiksit. Paga një zjarfiksit sot aktualisht shkon 72.000 lekë. 72.000 lekë. Qartë. Nuk hyn tek pagat e ulta, por në raport me jetesën në Shqipëri dhe me rrezikshmërinë, është qëndrimi im ky. Juaj duhet jetë po, por unë e kuptoj që ju nuk do të përsëri do qëndroni modest ke kjo gjëja. Është shumë larg rrezikshmërisë dhe detyrës që kanë, sipas meje. Gjithsesi, thënë këtë, çfarë duhet bërë me emergjencë tani? Mundet që t'i themi ne qytetarëve që, siç thotë Azmeri, paguani nga lekët e xhepit dhe objektet që sot jetoni dhe derisa t'i vi radha që shteti t'i diagnostikojë etj, ndërtoni një sistem ose blini këtë sinjalizuesin se ne ju mirëpresim dhe kemi një qendër mbledhëse sinjalesh që të lidhen me ju. Kemi të mundur të dua unë ta bëj vetë këtë gjën, edhe të sensibilizoj administratori pallatit dhe 24 familje tjera ku jetoj unë, dhe t'i thot, o njerëz, nuk e kemi, hajt blejmë nga 200.000 lekë secilit vjetra dhe kam vizituar disa qendra europiane, por edhe botërore të shërbimit zjarfiks dhe e kam bërë dhe këtë pyetje. Nuk janë të gjitha banesat të lidhura me shërbimin zjarfiks dhe me sistemin e sinjalizimit. Janë të përcaktuara dhe kategorizuara edhe banesat. Kryesisht janë subjektet, objektet pra që ushtrojnë një aktivitet publik të lidhura me shërbimin zjarfiks. Qartë, që janë zonat e shërbimit, qendrat e shërbimit, dyqanet e tjera. Për ta bërë kjo kërkohet një digitalizim kombëtar. Pra, po të doj një komunitet i caktuar të lidhet me ju, nuk e bën dot? Patjetër që ai mund ta realizojë një gjë të tillë, por kërkon një investim pra. Po pra, investim duke filluar që nga projektuesi, por edhe investitori. Po në situatën që janë që është mbyll objekti, jetojmë gjithë aty ku jetojmë. Patjetër mund të bëhet, është realizueshme, gjë është realizueshme. Sot teknologjia pra është realizueshme. Çdo kush mund të krijojë një marrëveshje me shërbimin zjarfiks dhe të krijojë, por përpara se të realizohet kjo, unë mendoj që duhet fillojmë që të digitalizojmë shërbimin zjarfiks. Nuk bëhet fjalë, pra duhet një qendër kombëtare digjitale që të bëhet, që të lidhet objekti me shërbimin zjarfiks. Dhe kjo sot aktualisht mund të ofrojë vetëm shërbimi zjarfiks i Tiranës. Po shërbimet e tjera ne kemi dhe Durrësin, kemi dhe Vlorën, kemi dhe Shkodrën, kemi qytete pafundësisht në Tiranë që kanë edhe aktivitet turistik. Kemi pafundësisht një aktivitet në sezonin veror, duke filluar vitin bregdetare, domethënë nga Vermoshi në Konispol që kërkon, pra trefishohet numri i njerëzve. Është qartë. Inxhinier, një qëndrim të fundit. Atëherë, le të adresojmë problemin ku është. Unë mendoj, unë vi nga shkolla, vi nga universiteti, si pedagog, dhe duhet të them ta jap këtë sinjal që po të shikosh Tiranën, Tirana është një fjetore madhe jo në qendër, po jashtë qendrës. Pra pallate me forma të ndryshme, arkitektë të ndryshëm që kanë marrë pjesë në të, po ku duhet të dalë? Nuk do dalë ke forma, ose ke strehimi që kanë bërë ata, kanë gjetë vënd e kanë ndërtuar, po du të dalë tek fakti që arkitektët tanë, shqiptarët, nuk zhvillojnë lëndën e fizikës teknike në universitet. Pra arkitektët tanë që janë ata që iniciojnë projektin, nuk e kanë kulturën e dur për gjitha probleme teknike që ne flasim. Nëse flasim për arkitektë tuaj, ata e kanë. Dhe drejtori e tha shumë mirë, që ndërtesat e reja vinë nga një kulturë tjetër, nga arkitektë të cilët kanë një eksperiencë shumë të gjerë në këtë drejtim dhe japin shumë akses sistemeve teknike të ndërtesës. Dhe merren posaçërisht me to, jo vetëm me çështjet energjetike, të eficiencës, që ajo është e para, por merren me të gjitha sistemet e tjera. Para shumë vitesh, po flas këtu e 20 vjet përpara, kam lexuar një
një material amerikan dhe kam bërë një llogaritë timen. Dhe kam thënë, në një ndërtesë që ndërton një ndërtues, sa përqind e kostos është pjesa mekanike dhe elektrike. Pra instalimet, hidraulike, të ngrojes, të ftojes e kështu me radhë. Më dilte që ishte një përqindje rreth 10%. E disa është kjo në një ndërtesë të huaj, të ndërtuar nga arkitekt huaj, ose në të njëjtës përmas, është rreth 25%. Pra sisteme teknike aty janë shumë mirë të studiuara, se ndërtesa nuk është thjesht një mbështjellje, ndërtesa është një vend ku ti jeton. Dhe praktikisht dhe infrastruktura që ndihmon, që do të thotë dhe e them në çdo leksion kur e jap për të parë, që në Shqipëri ne martohemi me një ndërtesë të bukur, me një gjë që na bën fancy, e shikojmë edhe kënaqemi. Por kur fillojmë të jetojmë, kuptojmë që ajo nuk është gruaja e dur që kemi marrë. Kjo është edhe ajo që ne... është shumë e qartë kjo, e kanë ndjerë shqiptarët gjithandej. Absolutisht, dhe me kalimin e kohës... Në konstruksion, edhe në kolona, edhe në kënde, edhe tjeri tjeri. Ndërtesat ndërtuara në vitin 2000... Në një zonë ikim pas nga zonë. Ndërtesat në vitin 2000, po them edhe një gjë tjetër. Licencat e arkitektëve tanë që nuk e kanë këtë. Në Austri, cikli i riparimit është 50 vjet, këtu te ne nuk i kalon 10-15 vjetët. Çka do të thotë? Ne fillojmë ndrojmë dritaret, ndryshojmë banjët, ndryshojmë bjellë, sepse nuk kemi rregulla në... Si bëhet? Tashmë, po të flasim për termoizolimet, kjo VKM duhet të ndryshoj urgjent dhe të vendosi dhe një klauzol, e cila ka të bëjë me çështjet e zjarrit dhe vendosi standardet materialeve që duhet vendosur për termoizolimin. Për ndryshe do jemi në rënd lirë kështu siç është. Ndërkohë, ata që janë licencat e arkitektëve tonë dhe me licencat e arkitektëve tonë, duhen riparë dhe njërë? Jo licencat, por duhet riparë problemi, sepse ato janë në gjendje ta kuptojnë këtë problem, nuk se janë në gjendje. Por ata nuk e zbatojnë, sepse nuk ka një kërkesë llogarie nga ana e auditit, po them se një institucion që kontrollon. Një gjë kam tjetër unë, se po nisur dhe nga ngjarja, po jemi fokusuar vetëm tek pallatet. Duhen parë shumë lokale, sidomos to të natës. Ka shumë prej tyre që kanë vetëm një hyrje dalje. Dhe në rast të zjarrit krijohet një stampet dhe do ndodhi si rasti i Zvicrës, si rasti i Maqedonisë. E kam thënë her pas here unë në këtë studio, tani kjo nuk varet nga zjarfiksit. Zjarfiksit unë e di do bëjnë të pamundurën aty. Por ata janë të dënuar me vdekje kush është brenda nëse ndodh një situatë e tillë. Dhe kjo është fatkesi ta them. Dhe ke shumë zona, përfshi dhe zonën ku u banoi unë, nuk futet zjarfiksi. Nuk futet autoshkalla. Dhe është 200 metra në vijë ajrore nga Kali Skënderbeu. Dhe kjo është pse? Sepse janë bërë ndërtime në vite, unë këtu aty, plus dhe parkinget që janë, edhe parkinget që janë në përlagje, nuk e mundsojnë. E dini e dini që ka rrugë që duhet të shkojë një karotreci, të heqi makinat, të futet zjarfiksja. Sepse parkojnë nga të dy krahat dhe aty bllokohet. Institucione patjetër që duhet të jenë të angazhuara maksimalisht për sigurinë e qytetarëve, por edhe të subjekteve. Nuk duhet të harrojmë që ligji detyron dhe subjektet, personat fizik, juridik apo të huaj, kushdo qofshin ata, planifikimin e fonde financiare për të mbrojtur biznesin e tyre, për të krijuar grupet vullnetare për të ndërhyrë në një rast emergjencë. Ndoshta në një pallat nuk e bëjmë dot, sepse administratori ka shumë të vështirë ti marr gjithë, ti bëj bashkë gjitha banor për të krijuar një grup, ama një subjekt e ka. Qoftë edhe në ambientin ku ne jemi, duhet të ketë një grup vullnetar ku të udhëhiqen, të trajnohen njerëz që të ndjeni për këtë moment emergjencë. Çfarë duhet ndodhi nëse bie zjarr në këtë studio? Si duhet na evakuojnë ne? Çfarë ndihmë duhet na japin? Pra janë detyrime që ata i kanë në zbatim të ligjit. Por nuk di që i bën ndokush. Që në shumicën e rasteve, nëse do doja diçka që pavarësisht se u diskutua shumë nga ana teknike dhe hidrike, nuk u diskutua shumë mbi thelbin se si erdhi zjarri. Të marrësh punëtor dhe të futesh në për biznese, punëtor anonim që s'kan asnjë njohuri, jo vetëm për biznesin apo qoftë edhe për punën që po bëjnë, por ti marr ato mbeturinat dhe ti djegin te cepi pallatit, kjo është të vesh duar në kokë. Pra, kjo mbetet për të parë se është zyrtare kjo. Paktën deri tani, sepse aty ngjitur fasadës kjo është diskutuar, madje ke edhe impunojnëse që është arrestuar për këtë pjesë. Pavarësisht me iniciativën, pavarësisht me iniciativën e policisë, por duhet parë, por të digjen mbeturina, të digjen plera, pikërisht në themelin e pallatit, apo qoftë edhe në rrezën e pallatit, ti mund të marrësh çdo lloj mase, mund të vesh çdo lloj, miq që s'kan marrë ndonjë gomë ta kenë vënë aty, dhe pastaj u doq pallati. Nga mos digjet pallati, ti po ve bën ditë në verës aty po. Poshtë ke parkimet minus 1 atje. Mund të ketë një makinë elektrike, një linjë që është shtuar rrugës.
Sepse po ta shikoni fasadën, ajo digjet në mënyrë vertikale në një kohë shumë të shpejtë. Dhe nuk besoj nga ato letrat kartonat. Kartonat janë ndjekur ngjitur me murin. Dhe ju sa po e thatë që paren që e gjithë fasada ka qenë kallçuk. Projekt ju kem në studio për gjëra dhe më të mira se sa ligje që nisin 2003 dhe nuk bitisen as në 2023. Thënë këtë, faleminderit për gjithë shka që përfaqësoni dhe për rrugën dhe misionin që duhet të ndiqni gjithmonë në kushte të vështira. Faleminderit inxhinier. Do të shkojmë në hapësirë publicitare. Në pjesën e dytë do të trajtojmë një tjetër ngjarje që është financiare, kjo që ka djegur dhe ajo të ardhurat e shumë që janë vjedhur nga call centeret, menjëherë pas hapësirës publicitare.